Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Vuani nga diabeti, pijeni çaj në këtyre farave dhe do të habiteni nga rezultati. Nëse ju pëlqejnë çajrat bimor, atëherë zgjidhni farat e linit. Farat e linit dhe çaji i tij ka qenë pjesë e mjekësisë tradicionale për qindra vite me radhë. Studimet e kohove moderne tregojnë se përbërësit e farave të linit arrin të mbështesin shëndetin e zemrës. Ato një kohësisht parandalojnë qelizat e dëmshme dhe përmirësojnë mirëqenien në përgjithësi. Shëndeti i zemrës. Farat e linit dhe çaji i tyre përmban acide polio të pangopura, omega 3 dhe omega 6 bashkë me disa përbërës biologjik të cilët i bëjnë mirë organizmit. Shumë studime mbi këtë çështje sugjerojnë se ushqyerja me fara lini i bën mirë zemrës. Ai ul kolesterolin dhe gjithashtu ul edhe rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të arteriosklerozës apo sëmundjeve të tjera kardiovaskulare. Kundër qelizave të dëmshme, acidet yndyrore dhe përbërësit biologjik të farat e lirit janë gjithashtu antioksidant të cilët mbrojnë qelizat, indet dhe radikalet e lira të cilat formohen gjatë tretjes ekspozimit ndaj toksinave apo dritës së diellit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira arrin që të dëmtojnë qelizat e ADN-s dhe çelin në rrugën e formimit të qelizave të dëmshme dhe sëmundjeve të tjera. Pas disa eksperimenteve, ekspertët amerikan arritën në konkluzionin se farat e linit ngadalsojnë rritjen e qelizave të dëmshme në prostatë si edhe në ato të gjirit dhe të lëkurës. Shumë studime klinike sugjerojnë se përbërësit e farave të linit gjithashtu munden që të ngadalsojnë edhe rritjen e këtyre qelizave të dëmshme të cilat gjenden tek njerëzit. Gjithashtu duhet të dini se ul sheqerin në gjak. Përbërësit e çaj i farave të linit arrin gjithashtu që të ngadalsojnë ose të ulin sheqerin në gjak pas ngrënjes. Ato paksojnë rrezikun e shfaqjes së diabetit të tipit 2. Individët të cilët konsumojnë ekstrakt të farave të linit kanë nivele të ulta të sheqerit në gjak dhe nivele të përmirësuara të kolesterolit. Simptomat e menopauzës, disa prej përbërësve të farave të linit funksionojnë në mënyrë të njëjtë me estrogenin, dhe femrat në menopauzë që konsumonin suplemente të farave të linit për 2 muaj përjetonin gjithashtu një përmirësim të simptomave. Një sasi ditore prej 50 gramëve të farave të shtypura të linit gjithashtu konsiderohet si një alternative sigurt për shumë njerëz. Çaji i farave të linit nuk rekomandohet për femrat të cilat janë shtatzën ose për ato lëhon që mund edhe të jenë edhe alergjik ndaj bimës së linit. Përgatitja e çajit të farave të linit. Shtypni një lukë çaj me fara lini, zjeni një gotë me ujë dhe hidhni farat të shtypura. Lëreni të zdin për 10 deri në 15 minuta dhe më pas kullojeni lëngun. Shtoni kanell ose mjalt për të patur një shije shtesë. Ja si të kuroni diabetin me vezë dhe spec djegës. Gjëja më e vështirë është mbajtja e niveleve të sheqerit në një balancë ideale për të bërë nga individ të cilët vuajnë nga diabeti. Diabeti është shkaktari kryesor i shumë sëmundjeve të cilat prekin organizmin ton. Një mjek filipinez mendonte se kishte gjetur kurën ideale për të mbajtur në balancë nivelin e sheqerit në gjak. Përbërësit që juve do t'ju duhen për këtë recetë janë 12 speca djegës, 2 vezë, 1 e 2 lugës me kryp. Përgatitja, fillimisht prishni specat me një mjet të fortë, guzhine, përpiqeni të shtypni,
Thyeni vezët dhe i përzini bashk me specat e shtypur. Në fund, shtoni një luk krip dhe trazojni derisa të përftohet një konsistencë likuide. Konsumojni këtë lëng të mrekullueshëm për pak ditë dhe shumë shpejt do të vini re që nivellet e sheqerit do i kthehen normalitetit. Krahasisht të tyre të athët, të ëmbël, thanat janë ndër frutat më të veçantë, medicinal me një përdorim tepër të gjerë në mjekësinë popullore. Falvlerave të tyre fantastike për shëndetin, thanat përdoren në shumë kura të ndryshme për shërimin dhe trajtimin e disa sëmundjeve, prej të cilave edhe problemet me diabetin. Thana gjithashtu shërben si një produkt bazë për të mbajtur të stabilizuar nivelin e sheqerit në gjak në mënyrë naturale. Ne këtu do t'ju sillim dy mënyra efektive të përdorimit të thanave për të parandaluar problemet me diabetin. Kura me 15 kokra të freskët a thane. Thanat kanë një sezon të shkurtër ndaj duhet që të përfitoni sa më shumë prej tyre. Për një periudhë 30 ditore apo edhe më shumë rekomandohet konsumimi të paktën 15 kokrave të thanave pas vaktit të mëngjesit. Kura me lëngun e thanave. Për këtë kur, juve ju duhet 1 kg thana dhe 2.5 litra ujë. Sasia e përbërësve rritet bazuar në sasinë e lëngut që dëshironi të përgatisni. Lajni thanat dhe vendoseni në një tenxhere bashkë me ujin. Ne ju udhëzojmë që t'i lini ata të zdjenjë për rreth një orë. Më pas, fikeni sobën përmes një luge druri, shtypini frutat e thanës dhe lëreni ato me kapak të mbyllur derisa ato të ftohen sërish. Gjithashtu më pas konsumoni nga një filxhan kafeje me lëng thane për të paktën herët në mëngjes çdo ditë për një periudhë 30 ditore. Përdorimet të tjera mjekësore të thanës. Fruti i thanës është përdorur gjithashtu për të ulur temperaturën dhe për të luftuar një kohësisht disa sëmundje dhe çrregullime të zorrëve. Nga ana tjetër, duhet të dini se thartësia karakteristike e këtij fruti e bën atë mjaft të dobishëm në luftën kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Thanët nga ana tjetër janë përdorur edhe për të kuruar nga diarreja. Thanat mund të gjithashtu që t'i ruani në frigorifer për disa ditë përsa kohë i paketoni në një qese të izoluar mirë. Thanat gjithashtu jetojnë më gjatë në formën e tyre të thatë. Njihuni me vlerat e lëngut të karrotës për diabetin. Megjithse ka një shije të ëmbël, mundet që t'i konsumoni pa rrezik edhe nëse vuani nga diabeti. Lëngu i karrotave do të përmbajë sheqerna dhe karbohidrate, por nuk do t'i ngrej nivellet e sheqerit në gjak. Receta e duhur për diabetin. Të konsumosh gjithashtu pije të ëmbla, duhet të dini se duket si diçka e vështirë, por jo e pamundur. Atëherë, përbërësi që do t'ju duhen janë 800 g karrota, 200 g moll të kuqe, 200 g moll jeshile 20 ml, lëng limoni 20 g ginger. Përgatitja, prisni të gjitha në copëza të vogla dhe shtrydheni më pas ruajni ato të mbyllur në frigorifer ose mund ta konsumoni me njëherë. Ky lëng me bazë karrota dhe mollët për te diabeti do t'ju ndihmoj që të aktivizoni sistemin tuaj tretës, regulon gjithashtu presionin e gjakut dhe një kohësisht ju forcon shikimin. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!